Ilaçi kundër koronavirusit ndryshoi përkohësisht ngjyrën e syve të një foshnje. Pasi ju dha një ilaç antiviral për të luftuar sëmundjen e Covidit, nëna e një foshnje 6 muajshë u shtan kur pasi sytë e tij u kthyen në blu, ndërsa ishin kafe të errët. Ngjyra e syve të foshjes ndryshoi brenda 18 orëve, si shkruan Daily Mail. Foshnja nga Tajlanda, emri i cilit nuk bëhet i ditur, mori ilaçin favipiravir, i cili zakonisht rekomandohet nga mjekët për luftuar gripin dhe ebolën. Është dhënë shumë pacientë me Covid në pjesë të Azisë të Evropës gjatë pandemisë, po ende nuk është miratuar në Shtetet e Bashkuara. Në një përpjekje për të shpjeguar fenomenin, mjekët në Bangkok pohuan se favipiravir ndoshta lëshonte një kimikat fluoreshent që u grumbulluar në kornen e syve të djalit të vogël. Sytë e djalit ndryshuan ngjyrën në 18 orë pas trajtimit, por u kthyen në ngjyrën e tyre natyrale 5 ditë pas ndërprerjes së mjekimit. Foshnja 6 muajshë nga Tajlanda është pacienti më i ri në botë që ka marrë ilaçin që përmban substancën favipiravir.